Shqipëria vijon të mbetet një trampolin për kalimin e migrantëve të paligjshëm drejt vendeve të Bashkimit Evropian, marrëveshje e cila bëhet kundrejt shumave të konsiderueshme të parave. Katër persona janë vënë në prangat e policisë pasi janë ndaluar duke transportuar 29 emigrantë të paligjshëm nga Saranda drejt Shkodrës. Sipas një njoftimi për shtyp të policisë, mësues janë arrestuar Fatos Hasaj, Martin Fusha, Besar Fikaj dhe Kol Qeshia. Ata bashkëpunonin me njëri tjetrin për të kryer transportimin kundrejt pagesave të 29 emigrantëve, me qëllim kalimin e kufirit në mënyrë të kundërlishme. Fikaj drejtonte furgonin me të cilin transportoheshin emigrantët, ndërsa tre shtetasit e tjerë të arrestuar lëviznin me një automjet tjetër, me qëllim monitorimin e rrugës së kalimit nga Saranda drejt Shkodrës për të shmangur shërbimet e policisë. Policia ka sekuestruar dy automjetet e përdorura nga këta shtetas për këtë veprimtari kriminale, si dhe celularët e tyre.